Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video e re me Roblox. Sot kena me vazhdu, shqipe, lojën Jump for Brainrot, se kum po, shqipe, që keni bon koxha like atë video e kalume dhe thash se mos me vazhdu. Okej, shqipe, qysh po shihet, këta na kanë bon shumë pare, këta Brainrotat, shky Borbaloni Luli Loli na i ka bon 10 milion, edhe këta tjerët, shqipe, gjithsej 36 milion na i kanë bon. Okej, për me ba rebirth, du na mi pas 100 jump kësi. Okej, i bojmë shpejt, shqipe. Edhe pja fusëm rebirth. Okej. Tash i blejna këta jumpsat. 128, shqipe. Pa mburko, shkojmë drejt, shqipe, këtu nalt, se na u hap edhe legjendari këtu nalt që është. Që këtu? Këtu, shqipe, është legjendari. O, ik se po na rok, që kjo. Okej, shqipe, këtu është legjendari, do me thonë, brainrotat legjendari janë këtu. Ua, se po na rok kjo. Okej, shqipe. O, iki. Okej, për marmi, shqipe, Girafa Celestre, 3.8 mi, 3800, shqipe, po na jep për sekund. Legjendari, do me thonë, Okej, shkojna me që te baza. Që kjo ma e forta, shqipe, shumë ma e fort se këta që i kena. Veç pak be, se so baza jeme këtu. Aaaa. Jam hup kejt. Okej. Ish vëshini, shqipe, këta i kena ka 200, qashtu. Kjo është, shqipe, 3800 për sekund. Para me nu. Okej, mujna me ja fut rebirth, shqipe, se i kena 120 kësi. Okej, i bajna, shqipe, jump power shpet e shpet. Okej, hajt, a mujna me? Oh, 36 milion për me ba prap. Okej, shqipe, shkojmë. A na u hape diçka tjetër? A, jo, veç të legjendari më duket. Ha? Oh, mujna me i edhe të mithiki, shqipe. Oh, ka 20.000 për sekundë, shqipe, po na japin këtu. Oh, 5. Oh, 98.000. No, mere, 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 mere. Iko, bro, ik, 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 ik. Ah, 98.000 për sekundë. Kuku. Okej, shqipe. Besoj që tash bajna pare shumë ma shpejt, shqipe. Qy sa pare bon ki? 1 milion ti bon. O bro, qelem shelësit, kur i shej ke bon 1 milion. Piktina. Okej. Hajtë shkojna, shqipe, prapa, mujna me gjetë në një ma të fortë se qaj. Besoj që mujna, sa aj 98.000, shqipe, shumë është. Okej, këtu legjendari s'kena shka lypi. Ua, hy bë që aty nalë. Qyshe i pa mërë parës. Aaaa. Shqipe, qyshe i pa mërë? Ha, hipa. Okej. Veç pak se po na rok najse. Veç shtu e kalojmë. Hajde më najsen e mirë. E tsunami në nanës. Okej, shqipe, s'kem qa me ba. Pe marrë mi në një që është ma. Ah, 52.000, okej, shqipe, pe marrë mi qëta. Okej, ikum, ikum, ikum. Oh, kem të më që ty. Okej, qështu. Qështu. Okej, shqipe, GG, e murëm edhe këta. 52.000 për sekund. Pa, shumë të fort jena ban, shqipe. Qy, 37 milion i bom, shqipe. Shumë shpejt i kina ban. Okej, pe marrë mi qëta plus 10 jumpin. Qy, shqipe, tash ma qetë që e kum ba unlock ata mithikin, a unë hipsha pi ma herët, shqipe, aty nat. O, tash duna me mlet pare se që ata jumpsat duna mi ba. Zbesoj që i bëj, shqipe, qatë sa i pata. Hajt. Okej, 128, shqipe, e kem ba. Zbesoj që e kalojmi të mithiki. Hajt me provu. Okej, që shkëshitëm parës pi qëtu të nalt, ja. Shqipe, sun mrim. Me marrë shqipe na një si qëtu. Ja, mroki. Okej. Pi marrë qëta parët shqipe me shku me ba jumpsin ma shumë se me kërci do me thonë ma shumë. Se hiq s'kena jump power shqipe. Okej, shkojna shqipe te mythiki atje nalt. Besoj që mujna me ka përcy. Veç pak. Okej. Që shqipe mritu. Këtu nalt. O, për pak. Okej. O di dini 25.000. Këta 26.000. O, që ata me marrë shqipe 55.000. Hajde, hajde, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Mere, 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 mere. Ik, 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 ik. A e morë, a mërë. Oh, se ku marrë. Oh, tash u morë. Okej, shqipe e morëm, po ikim tash. Oh, shit, këtu mrok. Oh, okej. Okej, e qojna tash në bazë shqipe. Ta shohmi sa pare na kanë ba këta. Që ta mi shit o bro. Dopt po janë. Pi marrë shqipe kejt qështu. Qëta ti marrë parët. Edhe 71 milion do me thonë i kem ba. Shkojna mi shit qëta shpejt e shpejt edhe me ba këtë fuqin e kërcimit ma shumë. Okej, shismi kejt. Okej. 36 milion. 148 shqipe i kem ba. 160 për me ba rebirthin tjetër. Veç pak ta shoh bro, a mujna me i pa tje nalt. Me ba naj glitch. Si banën parës. Okej, 168 po lip. A, për pak o bro, edhe... E, be tsunami. Edhe 10, besoj që mrim, shqipe. Veç pak ta shoh sa ke edhe me i ba edhe 10. 90 milion, okej, shkojna edhe një herë shqipe edhe besoj që brainrotat na i bojnë parët. Okej, shtu, shtu nalt. Ja, s'u mrim shqipe. 10 ose 20 edhe mrim. Çfak? Cila e cila me marrë be? Kamer nice and mirë. 26.000, 26.000, 27.000. Shqipe pe marr, pe marr qëta se s'ka në një ma të fort. Okej. O, shka ke mëraj se? A, qaj ke. Qaj njeri. Okej. Qojna shqipe të baza edhe me këshira na kanë ba, besoj që na i kanë ba kogja pare këta. Çfarë ta vendosi që ta që aty. Okej. 134 milion shqipe i kem ba pare. Tash veç shkojmë ja bëjmë plus 10. Okej, 158 shqipe i kem ba, besoj që mund ja me kalu tash ma shumë se mythiki, se di cila është. Veç pak. Ta shohmi cila o ma shumë. A, ka. Okej, shqipe, ma nalt se mythiki është sekreti, shqipe. Ma nalt se mythiki koka sekreti. Për me mrite sekreti, po thot dush mi pash pas 160 kësi jump power për me këcy. Mirë, po, unë i kam 158. Hajde, a mujna me kalu? Ka, shqipe, për pak. Që pak. E, qështu. A, na roki, shqipe, kjo. Okej, pi bojna pare shqipe me i ba edhe 10, edhe sa në u dufke mërë. Veç pak. Për çka përdoret mërë ky këtu? 226 milion shqipe du na mi pas për me ba jump powerin tjetër me hyp. Ka, si sun po hyp mi që aty nalme. Okej, për marrë shqipe që ta 52.000 se i mirë, ma i mirë se tjerët koka. Me na ba naj pare edhe ky. Ikum, ikum, ikum. Ta vendosi qëtu. Okej. Vendose mërë. E që aty. Okej. Shkojmë edhe në herë shqipe edhe besoj që i bajna paret për me ba fuqinë e të kërcimit me hyp atje nalt te si e pat emrin te sekreti këtu nalt. Ok shqipe kena hip, kena hip, kena hip, e kena gjetë atë venin ku është për me hip. Ok, 510.000, 530.000. Ok shqipe pe marrë qëta lavakën se më e mirë po. Ok, ikum, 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 ikum. Që aty shka pat mër? Hajtë se e shofmi masane. 530.000 shqipe. Kuku sa shumë, ej. Qy sa pare po na bon? Për 10 milion sekund shqipe po na i bon. Shka ba mër kështu kuq? Oh, qy alienat? Ha, shka, shka ra mër? O aliena, shka bajni mër ju? Ha, po bëjnë, po gjunë shqipe alieni diçka mër. A mo shka ha? Se di. O alien. Gjuj mër naj brainrot të mirë. Veç pak shqipe. Oh, shka o mër kise? Oh, shqipe ufo kësi alienit 5 milion. Oh, ajtë pe marrë mi bro. Ik, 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 ik. Ua, si, si kena mu mit. 5 milion shqipe. Alieni e ka gjujt. Piq atje nalt. Që e alieni? Oh my God, bro. UFO swag soda. Oh, 5 milion për sekund shqipe po na jep. Veç pak, edhe plus që e bojnë kështu, 20 milion o bro. Ka. Shumë shqipe na bojka. Super shqipe dhe mija. Ok, ta bëj plus 10. Mujna m'ja fut rebirth shqipe se i banëm ata. Ok, pi blej, pi, pi boj paret, pi marr. 800 milion shqipe, 826 jump power pe bajna sa të mujna. Edhe ne. Ha, 100 168 shqipe e kem ba, veç pak ti mleth edhe do të shtu. 1 bilion shqipe i kena ba pare, e, para meno. 178, ok, kem kësi për me kërcy. Aj shkojna nalt shqipe, me pa najse, a mujna me ip edhe atje nalt na, me pa shqipe, tash më kujtu. Ok, këtu është sekreti, shka pat mër, qëto, shka janë? Swag soda, a. Po qëtu shka ashtu bro? Bring a brainrot. Rare është shqipe duna me pru që aty. Që pak me shku të rare. Hajtë shqipe pe provojmë shka është. Ok shqipe, ta provoj me marrë qëta. Që qëta. Edhe me vendos qëtu. A mujna mër? Shtijet qëtu. Ja, s'muj kum shqipe. S'mujshmi me vendos. Okej, po myt nëse. Oh, su kena myt. Oh, myt. Jo, okej. Oh, gjithë to pare shqipe i kem ba. 3 bilion. Okej, t'ja fusëm qështu. Të i pum shqipe atje nalt. Dhe që pak ka hipa mër atje ma nalt qka është. Që pak këtu mythiki. Sekreti. Edhe një ma nalt. A, për pak. Dhe që pak piku kësim parës pi qëtu. Ja. Sun mujna me hyp. Qëtu. Ja. Okej, për marr qëto, shef kapibara. Shef kapibara goldin shqipe për marr. Ikum, ikum, ikum. Ikum, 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 ikum. Okej. E mora shqipe. Tash për vendosi që ta qëtu. Ka shumë të fort jena banë qëtë video shqipe. Që pak t'i bëj parët collect. Edhe shqipe po du me ju thonë kaq kjo, kjo video me këtë loj. Boni like edhe subscribe, shkruni në komente a me vazhdu këtë loj ajo. Deri videon e radhës, ju rujt Zoti, ciao ciao.